përdorimi i forcës është puna e tij. Por të jesh kampion i vërtet të duhet më shumë se kaq. Duhet të jesh burr i vërtet. Bëu kampion brenda dhe jashtë ringut, se burrat e vërtet kur nuk ushtrojnë dhunë ndaj gruas. Unë quhem Armand Xhoxhaj, jam bokser profesional dhe kam një porosi për ju. Burrat e vërtet nuk ushtrojnë dhunë ndaj grave. Për më shumë informacion mbi dhunën në familje dhe si të raportoni atë, telefononi mbrojtësit e viktimave në 0800 11 112.